Fishte parë të bardhë, të ëmbël mjaltë, shiko si janë, mjaltë, të bachja e prindërve të mi. O zotë, qa dashurie. Janë të mërkullushëm, janë fantastik. Ja, i shikoni. Mirë më ngjesi, e këto bukurit që ka fali madhi zotë dhe kjo tokë e bekuar. A zot, sa dashuri të japin. Me vërtet lodhesh, po çdo gjë ja vlen, ja, ja. Për çfarë duan këto? Vetëm fillim duan pak punë. Në i vaditje mundohemi dhe barat dhe kaq. Dhe tokë e bekuar i bën dhe i madhi zot. Goxha. Kësa i radhe që i kanë bo më shumë. Që tani, çdo radhe më shumë bëhet. Janë shumë dashuria. Qëlluan farat shumë të mira, faleminderit Zotit. Këto janë mbjellë më vonë dhe ja mashallah i kanë bërë kokrat. O Zot, sa gjë bukur, shumë dashur. Dhe këtu që rrim ne, çdo mëngjes, mbushim kova, bidona, qa do bëjmë? Për t'i vaditur, edhe gjithmonë i vadisim darkë, sa asho është mirë, duhet në darkë. Se në mëngjes ata janë në gjumë, si që flejnë njerëzit, flejnë dhe bimet. Kështu që në darkë duhet bërë vaditja. Mbrëmë kënë ardhë shumë vonë dhe sa po kemi ardhur me vrapë, qizmet dhe aksion. Qa do bëjmë, ja, ja, është bërë, mashallah. është bërë, mashallah, ja, domatet. është kopshti vogël, po, nuk e di, im jep shumë dashuria. Ja, ja si i gjejnë vëndët, ja, si ku bohën to, bukurit që ka falë Zoti. Ja, ja. Që do me thënë, sot janë 5 ditë fare. Ja, për 5 ditë, mashallah janë bërë, ja, ja, ja. Vetëm Zoti larkë dhe u munduam dim më shpejt se këto temperaturat e larta. Kishim frikë që janë tharë fare, janë shkrumuar, po jo. Jo, ta di Zoti. Jo, janë shumë shumë bukur.